Kam përshtypjen se ka një problem thelpsor, domethënë, se edhe kur dhuron një libër duhet të kesh në një farë mënyrë disa informacione mbi atë se çfarë. Duhet të kesh lexuar fillimisht. Ta kesh lexuar dhe të dish për më tepër se çfarë libër është lexon personi që po ja dhuron. Dhe nëse nuk plotësohet kjo marrëdhënie, domethënë, besoj është shumë e vështirë që edhe dhurosh libër, edhe që kjo dhuratë të jetë diçka e vlefshme, domethënë, të mos jetë kështu vetëm për të hequr dikë qafe me një libër. Edhe unë këtu besoj që në kaq shumë vite, domethënë, kjo ka ardhur duke u përkeqësuar, duke qenë se njerëzit as nuk lexojnë, domethënë, përgjithësi dhe as nuk e dinë se çfarë lexojnë njerëzit e tjerë, dhe as nuk e vlerësojnë të lexuari, domethënë, si diçka të mirë, estetikisht të mirë. Po pse nuk lexojnë më të rinjt, Gjente, se tek të rinjt janë më shqetësuese statistikat. Tani këtu ka shumë probleme se të rinjt nuk lexojnë në përgjithësi, domethënë nuk lexojnë askund në botë, po këtu tek ne ishte dhe ajo që ishte e frikshme me këto statistika, nuk është që është në 78% e njerëzve që as nuk lexojnë, domethënë as nuk dhurojnë libra, po që edhe sikur të ishte target group i njerëzve që lexojnë më pak, domethënë në Shqipëri, këto shifra prapë do të ishin të frikshme, domethënë. Që në 1000 njerëz 78% mos lexoni. Ama unë mendoj që këtu ka një dështim të madh në shumë fusha, pra shumë dimensionale, qoftë me nga qendra kombëtare e librit dhe leximit, dhe këtë nuk e përmend nga që ka ndonjë gjë të madhe në dorë, po të paktën të mos proklamoj për sukseset e mëdha mbi promovimin e librit, leximit, të mos bëj më foto të njerëzve duke lexuar, sepse po e shohim jashtë. Po ndoshta te qendra e librit shkojnë vetëm ata që lexojnë. Ministria e Kulturës, jo, vjen keq, domethënë se tani ne jemi njerëz me rat, jo, domethënë ne nuk kemi ardhur nga UFO-t. Ministria e Kulturës duhet kemi më të qartë çfarë ndodh edhe me klubet e leximit, që të kemi një farë ristrukturimi në mënyrën e të menduarit, mendësinë e marrëdhënies me librin, domethënë që libri të mos jetë më një objekt i bukur për foto. Ne këtu problemet e mëdha me ne është edhe sepse është masivizuar edhe ideja vizuale e librit, domethënë ti shkon në një bibliotekë, edhe qoftë në një bibliotekë publike, domethënë kemë mira tituj të librave, romaneve socrealiste, të cilët sigurisht një njeri sot nuk mund të ketë pikën e interesit për t'i lexuar, po dhe nëse ka ti ndonjë libër të mirë, domethënë që vërtet të intereson, që intereson shijeve estetike letrare të një lexuesi, duhet të gërmoj atje shumë gjatë për shumë kohë për të gjetur këtë libër. Problemi tjetër është që këto libra i gjenë edhe nëpër kafene, domethënë, madje është edhe ky stili i ri që librat i varin, domethënë me një pekë mbi tavan. Edhe kjo ide e kësaj, domethënë, është që të masivizimi i kësaj ide së librit ta bën si diçka banale.